Flutura kineze tashmë është kthyer në një kërcënim serioz për masivet me shkurrë në Bushit edhe në Mat. Pasi tha Lugin në Shkopedi, tashmë ky insekt është përndar edhe në masive të tjera ku ka shkurrë të Bushit në Mat. Insekti që mendohet se ka ardhur nga Kina po bën kërdi në zonat ku ka prani të Bushit, siç është kjo në malet e fshatit Baz në Mat. Ekspertët mjedisor kanë ngritur shqetësimin e tyre që ky insekt do të shkaktojë pasoja të rënda në ekonomitë pijore në Shqipëri, ndërsa banorët thonë se ky insekt shkatërrues për bimësinë e Bushit e shfaqur që vitin e kaluar, ndërsa këtë vit dëmi prej saj ka qenë shumë i madh. Nga ka ardhe e flutra, aja sonë ka flutra kinezi. Kjetër gjonë të bushën të mështu, se ka është të nehe. Po në vjetën të ende si këmë jetohu në 74 vjetë jo. E në ajo po më bushë të hëmër, e në ajo hala dëmi nuk të. Po në 2 vjetë, vjetën e shumë. Me gjithë se ende nuk është vërtetuar nëse kjo flutur dëmton edhe pemë apo bimë të tjera, dëmi që po shkakton të masivet e bushit është shumë i madhë duke u këthyrë si përfaqet natyrore të kësaj bime në të shkretuara. Specialistët e klasifikojnë këtë insekt si tepër agresiv dhe me cikl për sëritës disa herë brënda vitit, duke mos i dhonë mundësin bushit të rigjenerohet, e kjo më pas shkakton tharjen e plot të ti.